Një nga çështjet që u diskutuan në fillim të mbrëmjes së djeshme në Big Brother ishin puthjet e lartë, facilet me djem të shtëpisë. Teksa u gjykuan nga disa prej vajzave të shtëpisë, ndër të tjera Laerti tha se ai është aktor dhe disa herë ka patur si rol të puthë meshkuj në personazhet e tij. Kësaj deklarate Amber na ka surprizuar me postimet e saj në Insta Story. Ajo ka publikuar foton e një transgjinoreje shqiptare në Greqi, e cila është shoqja e Amberit, me të cilën Laerti ka qenë në një lidhje prej një viti e gjysmë. Përveç pjesës së misionit nga Vëllai i Madh, Laert Vasili ka patur vërtet eksperiencë me një shoqen time shqiptare transgjinore. Nuk ka asgjë të keqe ta pranoj. Kjo është goca që ka qenë Laerti i lidhur një vit e gjysmë në Greqi. Është transgjinore e famshme në Greqi dhe pavarësisht që e ka thënë që ishte mision, historia është e vërtetë, shkruan Amber.